konsumoni në familjen tuaj, ujë robineti apo ujë të blerë? Nëse konsumon një ujë të blerë, konkretisht, çfarë marke? Lajfizën. Po pse Lajfizën, pikërisht? Po sepse edhe në lokale unë vetëm Lajfizën përdor, sepse më shijon, më duket ujë. Nga veri u jam, kështu që më duket që më mirë se Lajfizë nuk duhet të ketë ujë tjetër në Shqipëri. Jo se kam më një gjë me ata, thjesht më pëlqen uji. Çfarë ujë konsumoni në familje, të blerë apo robineti? Të blerë, të blerë. Konkretisht në një markë të preferuar? Lajfizë. Po pse Lajfizë? Po kështu reklamojnë që është më i miri edhe. Ato keni më shumë besueshmëri. Po, po. Po ju? Unë ti ujin e çesës. Nuk ndej. Ujë Lajfizë. Është më i miri, më i që ka kriprat minerale të domosdoshme dhe të nevojshme aq sa kërkon trupi njeriu. Ujë të blerë apo robineti? Na pim ujë, unë pi Lajfizë. Ujë të mirë normalisht, por këto janë kushtet. Pra preferon ta blesh ujë? Preferoj ta blej normalisht që qeveria jonë ka bo aq sa kene i farë mirë qene. Me gjithë se jam konsumi. Që ka ujë rubineti është më i mirë se ujë bler. Në qofë ju e njëhë një këtë produkt. Ujë i qesë në stonë është i sterilizuar me hipoklorit natriumi me 0,3 e 0,8. Pra në shtëpin tuaj përdor një ujë rubineti? Po përdor një ujë rubineti, jam shumë të nëshë. Ujë da mali dajtë, e marri me fugona me bidonë. Dhe në fugoni kemi prenotuar dhe në bje në shpi, në lek. Po, pse ke preferuar kështu dhe jo të blesh në dyqan? Dyqan qeshe ekonomike, s'ka bunësi. Kërës atë i mejmi lek, marë 30 kg ujë. Ujë të blerë, Lajfizë. Po pse Lajfizë? Në po që janë. Ka në një ndryshë nga mërë të tjera? Duket më i shishë, më i mirë më këtim, e përndak është më i panë në shumë nga tjera. Qa të të më të vëndu, kur s'ka firmë si, për s'ka stamë, për është private, qa me të më të private. Nuk e njofë, nuk më njëfë, taj që më kushton, e blehat, jo një. Sa të kushton e? 7-10 litru. Pra me botë? Me botë. Po a nuk është më mirë, do më thënë që më erë zhejt në dyqani, më s'kosht të mbushë, është më pak e lodhshme. Sa ka shi? Apo është e kosto, ja? Ka bravo, të shjegje dhe, ati është kompleta, ja. Nuk është për ditë është, ujë që konsumohet për ditë. Po vajtë të amblesh për ditë, për ditë. Dhe fizë. Këtë pikër ishte e fizë? Sëpse më ndojë se ka kualitetin më të mirë, preferozu. Pra ju preferojnë të ablini ujë, një të amirin nga robineti? Jo, nga robineti që është i sigur. Dhe fizë. Po këtë pikër ishte e fizë? Sëpse është i shishë. është i shishë? Po. Nuk përdojnë ujë robineti fare? Jo, jo, ujë bashkisë. Qëfar ujë konsumoni në familje tuaj? Ujë të blerë apo ujë të blerë? Lajfizë. Më pëlqen shija, thjesht kam mbetur aty. Faleminderit. Kam mbetur. Uj robineti. Po pse robineti? Po sepse ke besim se është më i mirë. Ëh. Faleminderit. Uj të bëra. Konkretisht në një markë? Lajfizë. Është më e preferuar. Po ajo është më e preferenca ime. A në një ndryshë nga tjerët, apo? Po. Shia. Shia. Në marrë. Të blerë. Të blerë? Po. Konkretisht në një firë? Të blerë, qa jenë, në pysë më shumë për marka, që mori në kejnë. Qa të jetë? Qa të jetë, e mori më të këtë gjionë. Falem djerë. Lajfizë. Po pëse Lajfizë? Sepse Lajfizë është më i mirë, nga jo e marrë. Falem djerë.